монираеме примиде во тимит, ги се сиќа прес згjedhjet lira demokratike, qytetarët mund të shprehin vullnetin e vet lirshëm. Zatën atë e kanë treguar dhe është mundësuar më 24 prill. Unë pres që dita të mbaron njëjtë si me 24 prill, dhe me thënë me qetësi, me mundësinë që çdo qytetar shfrytëzon drejtën e vet për shpreh vullnetin e vet në zgjedhje. Bëj për zgjedhjen që mendon se është më e mira për te. Kështu që uroj që ditat kalon qetë, shpresojmë që edhe moti nuk do ndryshon sipas paralajmërimeve, kështu që në fund gjithë ata që presin të arrijnë suksesin që e presin. Oczekujanja od denot da završi denot, znači mirno, bez problemi. Ja sam ubeden v to da taka i će bide, впрочем građanite pokaža visok nivo na kultura v glasački proces ušte na 24. april i nema pričina poinako da bide danes. Vo krajna instanca građanite se svesni za značenje to na izborni proces i имаат сета слобода да си изразат волјата врз кутиите, односно низ кутиите. И со тоа фактички да си даваат вердитот да го даваат на оној кандидат на кој што мислат дека ги исполнува нивните очекувања. Вие гласавте денес и за председател и за парламентарни? Па да, секако. Слобода на избор и во секој случај тоа е и право и можност и во крајна инстанца и обврска како човек да се исполни обврската кон граѓаните.